mos më harro. Njëherë një kohë, jetonte zana mbretëresh Eva e kopshtit Edenia, e cila kishte një vajzë me emrin Narcisa. Narcisa ishte shumë e bukur, me sy jeshil e me flokë të kuqe, bukuria ishte diçka që atë e bënte të ndihej tepër krenare. Narcisa, së bashku me zanat e tjera, kalonin pjesën më të madhe të kohës në kopësht. Në mes të këtij kopshti elegant, ishte një liqen i vogël. Liqeni ishte imbuluar me një shtresë të bukur zambakësh ujë dhe lotus shumëngjyrësh që notonin mbi ujë. Zanat qëndronin ulur mbi zambak dhe admironin pasqyrimin e tyre mbi ujë dhe këndonin. O, peshkiart në liqen, cili do t'jetë çmimi për më të bukurën nga ne? Dhe njëra pas tjetrës, kokat e peshkve të artë ngriheshin mbi ujë dhe përgjigjeshin me këngë. Zana me bukur në qiellin shkëlqyes blu, me flok të kuqe sy jeshil, Narcisa e fiton këtë çmim. Narcisa pëlqente pa mas të dëgjonte lëvdatat dhe këngët që kumbonin në përxhungël, dhe kësaj o rinte pran liqenit duke krehur flokët. Zanat e tjera, kafshët dhe zogjtë e xhunglës, më gjepseshin nga bukuria e saj. Dhe, me kalimin e kohës, kjo gjë e bëri atë shumë arrogante dhe mendje madhe. Një ditë, pasi Narcisa doli të shëtiste si zakonisht tek liqeni, mbretëresha Eva ishte ulur në kopshtin e pallatit, duke parë lulet e vogla mos më harro. Sa të bukura që dukeshin me petalet e tyre të bukura blu. Dhe më pas, me një pshërëtim ajo tha: "Oh, nëna e të gjitha zanave, sa do të doja të kisha një vajzë tjetër sy blu, të ëmbël e modeste si që janë lulet këtu." Brenda pak qastesh, një flutur mjaft e vogël përplasi krahët në dhomën e saj, dhe nga një dritë e ndritshme u shfaq mbi shtrat një fëmijë i vogël me sy të kaltër të ndritshëm dhe flokë të bukur bjond. Oh, nëna e të gjitha zanave, e përmbushi dëshirën time. Ja ku është bebushi im i mrekullueshëm, me këta sy kaq të bukur blu, dhe unë do t'ju vë emrin mos më harro, ashtu si lulja e bukur me petale blu. Dhe kështu u quajt. Vogëlushja mos më harro ishte një zan modeste dhe ëmbël. Dhe, ndryshe nga motra e saj, e kalonte kohën me nënën e saj duke kujdesur për të. Ajo gjithashtu e donte shumë motrën e saj të shtrenjtë, pavarësisht se Narcisa nuk ndjente të njëjtën gjë për të. Narcisa gjithmonë sigurohej që motra e saj të mos largohej kurrë nga shtëpia, në mënyrë që njerëzit të mos ta shihnin bukurinë e saj të vërtetë. Mos dil kurrë nga pallati Edines, kurrë! Ti nuk e nje rrezikun e magjisë së keqe që qëndron atje përjashta. Zana mos më harro ishte gjithmonë e bindur dhe bënte gjithnjë atë që i thoshte e motra. Dhe nëna e saj kur nuk e ndaloi Narcisën që thoshte një gënjeshtër, sepse ajo kishte frikë se edhe kjo, si motra e saj, do fiksohej pas bukurisë. Një ditë, teksa Zana mos më harro po luante rreth e rrotull kopshtit, asaj i ra në sy një flutur e mrekullueshme që po fluturonte përreth. O, sa e bukur, kjo është flutura më e bukur që kam parë ndonjëherë unë. Flutura e vogël ishte blu si qielli dhe me njolla të arta në trupin e saj. Zana rindi pasaj që të shijonte nga afër bukurinë e fluturës. Zana e vogël vraponte pas fluturës e mahnitur nga bukuria e saj. Pa e kuptuar që flutura tani kishte kapërcyer portat e Edenias dhe po shkonte drejt pyllit. Ajo e ndoqi nga pas fluturën deri sa mbërriti tek liqeni. Edhe pak, edhe unë të zura. Oh, po ku iku? Me njërë sa po hodhi vështrimin rreth e përqarë, peshqit e artë nga dalin zorën kokat mbi ujë dhe duke formuar një rreth, kënduan një zëri. Ndërë të gjithë krijesat në gjungël, qën ka një që të lë pa mend. Mos më harro me sytë kaltër, është zana më e bukur në këtë vend. Të gjithë banorët e xhunglës, të tërhequr nga bukuria e saj, e rrethuan atë. Ndërsa ishte mahnitur tërësisht nga të gjithë dhe gjithçka rreth saj, ajo pa pritmas kuptoi që nëna e saj mund të shqetësohej për të, dhe kështu u largua me vrap nga liqeni. Oh, nën!
I gjora e vogël mos më haro, tek sa largoj me nëzitim nga pylli, u rëzua e ra brënda një grope. Duke rë në pusin pambarim, ajo thëri se përndim, deri sa më në fund, ra pandjenja. Kur u përmënd, ajo u befasua, sepse gjeti veten e saj në një kopë është plot me pem dhe me lule me forma dhe përmasa të çuditshme. Ku jam? Ku jam kështu? Ky vend është shumë i çuditshëm. Mos më haro, duke u endur rreth pyllit të çuditshëm, u gjend para një pallati të mrekullueshëm qelshi. Para ti ishte një shtri që shëtiste. O, më falni, zonj, un jam. Mos më haro, u rrëzova në një tunel të thellë dhe përfundova këtu. Unë dua të shkoj në shtëpi, të lutem, a mund të më ndihmosh? Të ndihmoj? Jo, pse u dashka të ndihmoj? Ti nuk më hynë në punë. Oh, unë mund t'ju ndihmoj ju. Unë mund të qep, të gatuaj dhe të pastroj. Çfarë të doni ju nëse më ndihmoni të kthehem në shtëpi? Shtrigës së keqe i pëlqeu propozimi që Zana të ishte shërbëtoria e saj. Shumë mirë. Ju ndoshta më vleni për të sa kohë. Sa herë që do t'ju thras, duhet të jeshe gatshme të më shërbesh. Kur ta shoh të arsyeshme, do t'ju ndihmoj të ktheheni në shtëpi. Mirë, në rregull. Kështu e lëm. Por tani un kam edhe një kusht tjetër. Për sa kohë jeni këtu, ju duhet të merrni formën e një lakuriçinate gjatë ditës. Pasi asnjë krijesë e bukur nuk lejohet të jetë pranë djalit tim, sepse kam frikë se ai do dashurohet me të dhe do të më ikë. Kur ai të jetë në gjumë, ti mund të kthesh përsëri siç je tani. Me pak më dyshje, ajo në fund pranoi kushtin e shtrigës. Shtriga tha një magji dhe brënda pak qasësh ajo u shndrua në një lakurisht të vogël me sy blu. Tani, shko bëj gati shtretrit, pasi edhe pak djali im do shkoj të flerë. Mos më haroja, përplaste krahët dhe ndërsa fluturonte në përsall, nga larg, ajo pa princin më të pashëm që kishte parë ndonjëherë. Ai ishte duke ngrënë në tryezën e ngrënjes vetëm. Mos më haroja, u ndal dhe vështroi me frikë. Ja, ky është djali im, princ Felixi. Ju lutem, ju nga jeni? Unë jam shtrig, të kujtohet? Tani, nisu, shtretrit nuk regulohen vetë, kështu që nisu. Si urdhëron, zonjë? Dërsa shkonte në dhomën e gjumit, ajo dëgjoi princin duke folur trishtuar me nënën e ti. Mama, a mund të dalë të lutem nesër për jashta? Kam shumë nevojë që ta zbuloj botën. Jo, birë, siç të kam thënë edhe më parë, nuk mund të lejoj t'ju humbas ju. Kam frikë se nëse dilni jashtë, ju do të më lini. Për ditë me radhë, ajo i shërbeu shtrigës dhe qëndronte së bashku me lakuriqet e tjerë, duke menduar për gjendjen e princit të vetmuar. Kjo e bëri atë më të trishtuar, sepse ajo dëshironte ta shpëtonte. Pikërisht në atë moment, lakuriqi i ngjitur u kthye dhe i tha: "Përshëndetje. Unë quhem Fang. Edhe unë mund të dëgjoj mendimet e tua." E dini, unë mund t'ju çoj në dhomën e ti, ku ju mund t'a shihni edhe nga afër atë. Oh, do t'ishte e mrekullueshme. Unë gjithçka që dua të bëj është t'i lë aty një kuror lulesh. Mirë pra, më takosonte edhe do t'ju çoj tek ai. Dhe kështu, në mbrëmje, ajo u takua me Fangu në kopësht dhe ata të dy fluturuan drejt në dhomën e gjumit të princit, ku e pan atë duke fjetur. Ajo vendosi kurorën me lule pranë tij dhe e vështroi me dashuri. Dhe në këtë gjendje, pa bërë shurm, doli nga dhoma. Atatatata, ti ke rënë dashuri me të, ha? Oh, qetësi, ju lutem. Të nesërme në mëngjes, Felixi u zgjua me këtë kujtesë të gjallë të asaj, që ati i dukej si një ëndër e bukur. Kjo po që ishte e pazakontë, ha? Nuk pas ka qenë një ëndër. Ajo është një ëngjëll i vërtet. Duhet të shkojë ta gjej ëngjëllin me sy blu që ma dhuroi këtë kuror lulesh. I vendosur për të gjetur ëngjëllin me sy blu, princi Felix doli nga pallati i qelçit dhe u fut në pyll për herë të parë në jetën e tij.
di që ajo nuk do jetë afër pallatit të nënës time. Kështu që do të më duhet të kërkoj shumë larg nga këtu. Eliksi kaloi pyllin, kaloi fusha, kaloi edhe lumin, duke kërkuar për zanën me sy të kaltër të ëndrës së tij. Më në fund, ai u ndal pran liçenit, ku pa një tufë të bukur lulesh mos më harro, të cilat i kujtonin sytë e saj blu. Pikërisht në atë moment, Narcisa, e cila ishte ulur në një zambak ujë, me trishtim e me breng, tha: "Kush është zana më e bukur nga të gjitha?" "Pa dyshim Narcizja është shumë e bukur. Zana mos më harro, shumë larg prej këtu është më e bukur se ajo." "Vërtet? E ku ndodhet zana mos më harro tani?" "Është shumë pranë jush. Mirë se erdhe mos më harro, më e drejta e tokës." Princi Felix shikoi përreth dhe vuri re lakurishin e natës me sy blu që fluturonte rreth Narcisës. Ajo e kishte parë princin të linte pallatin dhe e kishte ndjekur përgjatë gjithë rrugës. "O, motër, jam unë. Jam kthyer në një lakurish nate. Të lutem, a më çliron?" Ziliqare për motrën e saj, Narcisa u lehtësua shumë kur e pa atë si lakurish nate. Dhe me që donte të ishte zana më e bukur në tokë, "E përse duhet të të ndihmoj? Ik largo." "O, motër, të lutem." Pasi tha këto fjalë, zambaku i ujit të kput dhe ajo pla në ujë. "E, a je mirë?" Dhe me një prekje magjike, mos më harro, u çlirua nga magjia dhe u kthye në formën e saj të mëparshme, si zana me sy blu e ëndrës së tij. Zana mos më harro i shpjegoi gjithçka që kishte ndodhur Felixit, i cili u trondit mjaft kur mësoi se çfarë kishte bërë nëna e tij gjatë gjithë kësaj kohe. "Si e bëri ajo këtë? Unë nuk mund ta besoj. Nuk kam për t'ia falur kurrë këtë gjë." "O, unë e di si ndihesh, por mënyra e vetme që mund të jesh me të vërtetë i lumtur është ta falësh dhe të ecësh përpara. Unë e di, motor, diku thellë brenda vetes ti më do. Unë e di këtë sepse kam motrën më të ëmbël e më të bukur." "O, më fal, motra ime e vogël, kam qenë shumë e fiksuar pas vetes time duke të harruar ty." Dhe ja pra, dy motrat në fund u bashkuan. Edhe Felixi foli me nënën e tij, e cila u ndje vërtet e turpëruar për sjelljen e saj, edhe i kërkoi falje. "Mos u shqetëso, nën, sepse unë gjithmonë do të dua." Princi Felix dhe zana mos më harro i shprehën dashurinë njëri tjetrit dhe kështu bën një dasëm të madhe. Narcisa ndryshoi sjellje, ajo u bë e dashur dhe modeste, ndërsa mbretëreshë Eva më në fund u ndi shumë krenare për dy vajzat e saj. "Ej, pra, tani ju e merri me mend vetë si duhet jeni, ëh? Thjesht për pamjen e jashtme mos u fiksoni. Gjithmonë është mirë të jesh i sjellshëm e modest, të thoni të vërtetën, edhe të mos gënjeni kurrë."